Gjukata e shkodrës i e pëdritë një shile ekstradimit të shtetasit rus Igor Kokunov, a jakuzohet për veprën penale të marjes dhe tyrave në hierarkin e lartë të strukturave kriminale në Rusi. Nën në masa të shtuarat të siguris në ambjendet e jashtme të gjukatës e shkallës e parë në shkodrë, gjyqtarët vendosën pranimin e kërkesës për ekstradim të Igor Kokunov drejtë rusis, pasi është shpalur në kërkim si bashkëpuntor me një tjetër kriminel rus dhe rezikon dheri në 15 vite burgë. Një vendim i tillë është kundërshtuar nga avokati mbrojtës i si Sufshehu, duke cilësuar se ekstradimi i tij drejt Rusisë cënon të drejtat e njerëzit. Arsyet përse ne pse ne kundërshtojmë të ekstradimin janë parashikuar në 491 kodin e procedurës penale, po ashtu edhe në Konventën Evropiane për ekstradim, të cilët lidhen për arsye të pastra humanitare shkak sepse në Rusi nuk garantojnë një trajtimi dur mjekësor në kushtet e paraburgimit, për shkak në Rusi nuk u garantohet subjekteve dreta për një proces të regullë gjysor, për shkak në Rusi njërzit keq trajtojnë dhe janë objekti keqë trajtime në institucionet dhe vajtës dënime në institucionet dhe, dhe para burgimit. Vendimi do të apelohet në gjykatën në apelit në Tiran. Rusi Igor Kokunov u arrestua në Murichan gjatë operacionit të koduar Moskou, limiti në limiti ardi në bazë të informacioneve të shkëmbyra për mes Interpol Tiranës dhe ati të Moskës.